Një sasi lënë plasëse ka shpërthyer në lokani e shtetas i Gjinguri në buzë të rrugës që çon në malin e Shoshit në Dugagjin. Nga ky shpërthim lokani e shtetas i Gjinguri nuk raportohet për dëme në njerëz, por ka vetëm dëme materiale të shkaktuara. Policia vendore e Shkodrës bën të ditur se lënda plasëse që ka shpërthyer është artizanale. Menjëherë pas këtij shpërthimi drejt vendit të ngjarjes, janë nisur forcat e policisë të cilët kanë nisur menjëherë hetimet lidhur me këtë shpërthim lokalin e 44 vjeçarit. Deri më tani nuk ka ende një autor të dyshuar sepse persona që e kanë vendosur lëndën plasëse janë larguar me njëherë, duke patur gjithkohën e mjaftueshme sepse policisë i duhej një kohë konsiderueshme për shkuar deri atje. Ndërkohë shtetas i Gjinguri është një person me precedent penal sepse është dënuar me vendim të formës së prerë me 7 vite burg për mbajtje pa leje dhe kanosje. Ndërkohë në vitin 2015 Gjinguri u arrestua sërish nga policia e Shkodrës nga forca e ndërhyrjes së shpejtë në kuadër të operacionit Bjeshkët. Aso kohë Gjinguri ishte person në kërkim, ndërkohë që dyshohej edhe si personi që çelloi ndaj policisë në një aksion të efektivëve 6 vite më parë në parcelat me kanabis në një sin shosh në Dugagjin. 44 vjeçari dyshoi se 6 vite më parë qelloi ndaj policisë në tentativë për të mbrojtur parcelat me kanabis, por vetëm disa javë më pas u vendos në pranga nga uniforma blu të Shkodrës. Shtetasi Gjinguri, pasi është liruar nga burgu, ka vjuar aktivitetin me lokalin e tij, ndërsa bën edhe rrugën Shkodër-Dugagjin dhe anas Jeltas me furgon pasagjerësh. Nga dyshimet e deritanishme të policisë, pohojnë se vendosja e lëndës plasëse pranë lokalit të 44 vjeçarit është një sinjal ndaj tij nga ndonjë grup kriminal që merret me kultivimin dhe trafikimin e kanabisit. Kjo është vetëm njëra prej pisave, ndërsa mësohet se kohët e fundit pas daljes nga burgu shtetasi Gjinguri nuk ka patur konflikte të drejtë për drejta me ndonjë person, por 200 dhe policisë janë se lënda plasëse, burim ka kanabisin.